Në vazhdim dashur miq, do të kemi në studio një zonjë e cila është multitasking në kuptimin e plotë të fjalës. Ajo funksionon me biznes në Shqipëri e Kosovë, deri sa përkushtimi maksimal aktualisht është në këtë të fundit. Për më shumë e pres në studio. Besa, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na ke ardhur dashur. Mirë se u gjetëm. Të falenderoj shumë që je në studio. Kënaqësi të kem këtu. Eja, të lutem. Tash e pres një zonjë që është multitasking në kuptimin e plotë të fjalës. Dhe qysh është me qenë multitasking, moj Besa? Me u mundu me imbrit të gjitha. Realisht nuk është që është një gjë shumë e lehtë, por vitet e bëjnë punën e vetë, mund të themi. Gjë që tani e bëjmë me eksperiencë. Kjo është shumë e rëndësishme. Në ndërko që në fillim të pa të boj, shkojnë kjo puna në biznes. Pikërisht, pikërisht. Po qysh është, qysh është me u kriju një eksperiencë, që fare ju e keni aktualisht, në dy vende shqiptare, mes Kosovës dhe Shqipërisë? Atere, unë në Prishtinë kam një eksperiencë dhe vitet e kam bërë punën e saj, pas ta im kanë ardhur oferta dhe nga Shqipëria. Por realisht shumë vite kam qënë në Prishtinë. Pas ta i gati 3 vite i gjysë kam qënë dhe në Tiranë. Është eksperiencë e bukur, nuk është që ka në një diferencë shumë të male, por problemi që ndronë që paka shumë ne mendojmë se ka diferencë, por nuk është që ka. Në aspektin e grimit ose të flokëve, mendoj që jemi njësoj. Ku e gjetë reati më të madhe? Nëse mund të bëjmë këtë ndarje, ndarjen se bëj dot, them që të dyja vëndet për mua janë njësoj, nuk e thash kot që kërkesat janë të jot që kanë dalim. Do të thotë të dy vëndet për mua janë njësoj. Por me gjithat kërkesat dhe ndoshta më shumë që i përkushtohen sa i përket lukut, ku mund të themi që jam vajzat më detajiste, më kërkuese dhe më eksperimentuese, sepse nga jo që kam dëgjuar i pëlqen eksperimentet të ndryshme. Po, është e vërtet, unë mund të bëj diferencë në këtë forum, që në Kosovë për shumë kam më shumë qef që të duhen qik më të rënda. Në Tiranë jam pak më naturale, për arsye që ndoshta ne nuk i kemi shumë dasmat si në Kosovë, ta një i bëjmë qik më të thjeshta, kurse këtu akoma janë me tradita, gjë që unë e pëlqej shumë, por kur i kanë dhe tradita dhe atere edhe grimi thjeshtësohet, kuptohet. Shumë shpejt do t'i kemi edhe disa fotografi të cilat do t'na shoqërojnë në LED këtu në studio. Besa, do doja të dija nëse Kosova po të përmbush në aspektin profesional dhe shpirtëror, duke qenë se unë e thashe dhe krejt në fillim, aktualisht fokusin më të madhe këtë tek biznesi në Kosovë? Po, për momentin, sepse kam gati 3 muaj edhe më të e përpunoj në këtë projekt, besoj unë të paktën e arrit atë që unë doja. Thjesht që kam shtuar në aspektin e lamis time, do me thonë, më kam shtuar dhe estetikën. Gjë që kjo më ka ndodhur nga kërkesa e klienteve të mija. Mendoj që ishte koha e dur që unë duhet a bëja këtë gjë. Mendoj që kam bërë gjën e dur, që klientet të gjenë në të gjitha. Ju e përmendët që u zgjëruat në Kosovë, për tash, cilat fusha i keni prek saksesht me biznesin që tashmë e keni hapë këto? E rëndësishmë është që njëriu duhet të punoj me njërës që janë profesional. Unë këtë gjë respektoj shumë, dhe tani në qëndrën kam marë doktoresh që vinë nga Turqia, që do ketë botox, filler, lazer, përdopsim, dhe të gjitha gjërat që i takoj një estetikës. Në ndërko, sigurisht është e rëndësishme që t'jenë gjitha në një vend, por kam filluar aplikimet e këtyra, po pritet me ardhë. Akoma, kjo fillon për 10 dit, kjo fillon për 10 dit, ne startojmë për 10 dit realisht, ndërsa për make-up dhe për flokët e të tjerat, kemi filluar, kemi gati 2 javë. Je liru tashma, apo po pret pas 10 ditëve me u liru komplet, saj përket streshtit dhe gjitha angazhimeve të cilat i ki? Ashtu është, fix. Shumë, pas 10 ditëve mendoj që, por
Përveç se kësaj, unë mendoj që një biznes realisht e mban reklama. Mm-hmm. Dhe po dite që të bësh një reklam të mirë, dhe kur ke një staf ashtu siç duhet, puna ecën. Nuk mbetet vetëm e thjesht me muret dhe dekorimin që ne bëjmë. Dhe në fakt sa i përket marketingut, më duket sikur ju e keni studiu shumë mirë këtë pjesë, sepse realisht punoni shumë edhe me fytyra publike, ëh? Po, po. Kjo ndodhe edhe në Tiranë, edhe në Shqipëri, përgjithsisht, por edhe në Kosovë. Po, dhe në Shqipëri kam bashkëpunim me shumë vipe. Jemi duke i parë momentalisht fotografi. Dhe në Kosovë, të njëjtën. Por për mua është shumë e rëndësishme që unë i konsideroj të gjithë njësoj, nuk bëj dallim që është VIP apo është një individ i thjesht. Tek ne ndihen të gjithë të njëjtin komoditet. Të gjithë VIP, a? Me gjithatë është... Me gjithatë prandaj është vendosur dhe emri elite, kjo është arsyeja. Veç me gjithatë fytyrat publike, din ta kenë një dozë kompleksiteti pak më të madhë se sa personat e thjeshtë, a? Por, unë mendoj që nuk kam faj. Nuk kam faj, deri sa të kryojnë atë loj komoditeti dhe besushmëri tek neve, sidomos. Kur kryojt ajo, unë mendoj që nuk kam më problemet të tila. Nuk mund t'i shuajmë komplekse, thjesht kërkojnë më të mirën. Dhe bëjnë mirë, mendoj unë. Por besa që është me qenë ti tash mes dy shteteve që me gjithat janë të njëjta, por i kanë dhe dalimet e veta, që është e vërteta? Pa tjetër, dalim është vetëm 2 ore gjysë 3, nuk kemi në një dalim të madhë. Por dhe ati e kam lënë stafin tim, dhe këtu duhet që t'i japë qikë më shumë deri sa ta kryoj në atë pikë që unë kam dëshirë. Pastaj në të dyja vende do jem disa ditë andej, disa ditë këtej. Por a është e vërtet kur thonë që kur i zoti shtëpis nuk është në shtëpi, të tjerët bëjnë dasëm, ë? Ndoshta. Ndoshta. Ke arrit me kriju staf që që i besojnë klientët dhe që nuk e kërkojnë besën patjetër tjetër aty tretente? Shiko, është ajo që po të jesh ti ndihemi më komod, por me kohë e kanë krijuar këtë bindje edhe tek stafi i sallonit. Kështu që nuk kemi probleme të tilla për momentin, por normalisht edhe prezenca ime e bën punën e vet. Kur jemi tek stafi, sigurisht ndoshta pika më e dobët e secilit person që krijon biznes është zgjedhja e stafit profesional dhe mbi gjitha adekuat për punën e caktuar. Prej asaj që un kam dëgjuar, ju momentalisht në dyqan, në sallonin në Prishtinë keni vetëm torç që punojnë? Po. Këtë zgjidhje e kam bërë ndoshta nuk po bëj dallim, por ne në punë do apo s'do kemi patur, do me thënë, disa gjëra që t'i shikojmë pak më dukshëm. Mendoj që në Turqi jam pak më punëtor se që ne. Se tek ne ndodh kjo që... Që ka nadalon me ashtu. Tek ne është problemi më i madhë kjo. Në momenti që ne marim një emër në thojza, fillojmë dhe anashkallojmë qik punën. Por puna do... kohën e saj dhe do përkushtimin e saj gjithmonë. Jo duke u bazuar që sot kemi një emër dhe nesër të humbën më njerë, në rrasë se ti nuk punon. Ke pas eksperiencat të tila më njerët? Kam patur, dhe kam patur ndoshta dhe një gjë që ti shpreson në atë staf dhe vjen një moment për një gjë kot fare, pa një lloj arsyetimi, të lëkeq për një kohë. Dhe kështu që unë mendoj kam bërë zgjidhje më të mirë në këtë forum. Funksionon mirë, çdo gjë është okej. Për çysh i përballoni krizat e tilla, të cilat veç i përmendet që ju ka ndodhur gjatë të bëjnë krizat e tilla, ja, do bëjmë në këtë forum, duhet të marrim njerëzit që aty ti sillim këtu. Duhet të ndryshojmë, se thoni që turqet nuk pasi ta arrijnë një nivel të kënaqshëm, nuk tentojnë të hapin bizneset të tyre? Patjetër që po, por gjithmonë do kesh rezervën tjetër. Do të thotë, kur merr një, e ke dhe rezervën dy. Sa janë turqet të përshtatshëm me stilin e neve, përgjithsisht kosovarëve? Mendoj, neve realisht në Ballkan gati njësoj e kemi stilin. Kështu që dhe ata na përshtaten neve, mendoj që turqët janë okej. Okej, përshtaten me ne. Stili përgjithsisht prishtinas, të bën përshtypje? Fare, për kundrazi më pëlqen, sepse femrat janë shumë të kujdesen për pamjen e tyre. Kjo gjë mua më bën që të ndihem mirë vetë si femër, kur shikoj një femër që vërtet ajo i kushton rëndësi. Është gjë shumë e mirë.
Përbesa cilat janë planet, qëllimet, synimet, ndështë ashtë herët të të pysë për shkak se vetëm sa e hapi salonin të në më tri këtu në Prishtinë, por gjithmonë synojmë edhe të tjera. Synojmë, synimet e mija janë realisht jo vetëm që të mbesë në këtë, do të thotë, Prishtinë dhe Tiranë, synojmë Maqedoninë dhe vëndet e tjera. Ose edhe në Prishtinë disa pikat e tjera. Dhe kjo shumë shpejt do vendoset. Dhe një stres edhe më i madh për Besën. Nuk mendoj që është stres, se unë dua këtë punë dhe e bëj me një dëshirë shumë të madhe. Dhe ku ka më mirë se kur i bëjmë punë me dashuri dhe pasion të madhe. Shumë e vërtet. Me za ishte kënaqësi që u takuam sot në studio dhe pëturoj shumë suksese. Unë përshpresoj që të shkoj sa më mirë që mundet biznesi në Prishtinë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Gjithashtu.